Temperaturat e larta rekord në Australi kanë ndezur zjarre në të gjithë vendin, duke vrarë kështu miliona kafsh dhe më shumë se 1200 shtëpi. Mira zjarfikës kanë luftuar kundër zjarreve, por situata po përkeqësohet për shkak të erave të forta që përhapin flakët. Kryeministri Australis Scott Morrison ka thënë se autoritetet e vendit do të akordojnë rreth 2 miliard dollar australian gjatë 2 vjetëve të ardhshëm për të rindërtuar dhe rikuperuar kështu dëmtimet katastrofike nga zjarri. Morrison theksoi se shuma nuk ishte përfundimtare, duke shtuar se fondet shtes mund të ndaheshin nëse ishte nevojshme. Ndërko Agjencia Amerikane e Hapësirës NASA ka lëshuar imazhe satelitore të zjarreve në Australi. Aktualisht më shumë se 10% e parqeve kombëtare të New South Wales janë në zjarr, përfshirë këtu 20% të maleve blu. Që nga shtatori 2019, zjarret e mëdha kanë ndjekur të paktën 14 milion hektar tokë. Kjo foto e cila jeni duke ndjekur në ekran 3D, e sjell nga NASA, tregon të gjitha zonat e prekura nga zjarri që prej vitit 2019 dhe nuk është një foto që tregon vatrat aktive që janë momentalisht. Zjarret janë përkeqësuar nga temperaturat jo të barabarta në pjesë të kundërta të Oqeanit Indian, si dhe atmosferën e ngrojes mbi Antarktidë, sipas meteorologëve australianë.